Pak jam më par, djali vetëm i dy këngëtarve kosovar, Mirjes e Naimit është fejuar. E së fundmi, familje e tyre ka nisur pushimet së bashku. Si destinacion të pushimeve të tyre, ata kanë zgjedhur jugun e Shqipërisë. Miria ka publikuar një foto bashkë me nusën e saj, të veshura në bikini. Duke qartë sa ato ka raportet të mrekulueshme me njëra tjetrën, teksa shfaqen të përqafuara. Nuk kanë munguar as komentet pozitive të ndjekësve.